Se këtë pyetje në fakt, sepse sot Instagrami im, faqja ime ishte mbushur plot me pyetjet. Me këtë përgjigje, Alla Simaceva nis të shpjegoj se si ajo ndihet, pasi vendi i saj prej orës 5:55 minuta të mëngjesit të së njëjtës nisi bombardimet ndaj Ukrainës. Unë jam ruse, vi nga Moska, kam lindur në Tokyo, kështu që gjeografia ime është miksuar, ngatruar ndoshta, dhe mendoj unë sot që njerëzimi në shekullin 21 ka arritur një lloj zhvillimi që nuk mendoj se është e nevojshme tashme të zgjidhim mosmarrveshjet në këtë mënyrë. Por për të kjo luftës apo ka nisur, nuk është edhe aq e papritur. Teksa përpiqet të shpjegoj se pse kjo që sapo ndodh është kronike një ngjarje të paralajmëruar, ajo kujton kohët kur ishte fëmijë dhe të vegjlit në atë kohë brumoseshin me frymën e konfliktit ndaj Ukrainës. Mendoj se kjo ka qenë një pikë e dobët prej kohësh, po prapë përsëris që ka gjithmonë mundësit pa fund për të zgjidhur. Çfarë do lloj mosmarrveshje të jetë? Pavarësisht të gjitha, Alla thot se fryma konfliktuale nuk ka fituar mbi të. Unë personalisht kam shumë miq nga Ukraina dhe nuk e diskuton fare nga vjen, kjo nuk është më çështje e kulturës, pra nuk e perceptojmë njerëzit nga vendi, nuk vlerësojmë njeriu nga vendi nga vjen, më thënë vlerësojmë për gjëra të tjera. Teksa konflikti ushtarak po merr jetë të pafajshme njerëzish të thjesht, e reja nga Rusia e mbyll përgjigjen me një apel për vendimarrësit për t'i thirrur njerëzores e lënë më njan frymën e konfliktit.